Kuvendi i Arbrit është risjell nëpërmjet një veprimtarie kulturore këtë 320 vjetor në kishën e Mërqisë në Lesh, aty ku u mbajt më 14 dhe 15 janar të vitit 1703. Historian, autoritete lokale, deputet banor të zonës, si dhe përfaqësues nga trevat shqiptare ishin të pranishëm në aktivitet, ku u bë dhe promovimi i relacionit të përkthyer në Shqip të Imzot Vicenc Zmajevic. Gjatë kumtesave janë sjell në vëmendje momente të këtij kuvendi që konsiderohet si ndër më të rëndësishmit pas beslidhjes së Lezhës. Ishte data 14 janar e kuvendit do vijonte edhe me 15 dhe 16 janar, ku në përfundim të punimeve baritit të gjitha trojeve të kishës katolike, si dhe delegatet e tjerë nënshkruan dekretin e kuvendit të Arbit, të cilat u botuar në latinisht dhe Shqip në vitin 1706 nga Imzot Vincenc Zmajevic, e ku përmes së cilës shihet qartë se kleri katolik shqiptar për kundraj torturave nga pushtusit që ndroj pranë në gaz e në vaj, pranë poplit e vetë dhe i parapriju rëlindjes të ti komptare. Ngjarje madhe për kishën katolike, për komunitetin katolik shqiptar, por ajo që vlerësoj më shumë unë, është ngjarje madhe për historinë e Shqipërisë. Për kryetarin e bashkisë Lezh Pierin Dreu, kjo ngjarje përkujtimore po merr gjithnjë më shumë vëmendje, dhe për këtë arsye po kaq vëmendje i është kushtuar restaurimit të këtij objekti kulti dhe aksesit në infrastrukturë.